Vendimet e marra nga prokuroria e përgjithshme e përkohshme Arta Marku ndaj prokurorëve të krimeve të rënda që refuzuan çështjen Shullazi gjen mbështetjen e majorancës. Deputeti Armonela Felaj, me profesion jurist, i gjikon si të ligjshme masat e Markut. Unë shoh që është marrë një masë dhe ka pas një përgjigje për situatën që është bërë prezent për atë lidhur me prokurorinë e krimeve të rënda dhe më duket masa mëse e natyrshme dhe mëse e ligjshme për të marrë. Absolutisht. Ka më shumë gjëra që nuk i ndajmë njësoj me opozitën se sa i ndajmë. U thashë një herë, prokuroria është organ i pavarur dhe çdo lloj ndërhyrje nga ana jon do të ishte vetëm në shkelje detyrimeve tona kushtetuese. Është organ që i vendos vetë ecurinë e punës brenda tij. Por eksperti i së drejtës, Çlirim Gjata, në analizën e tij gjykon se aktet e marra nga kryeprokuroria e përkohshme janë antikushtetuese, pasi ajo nuk ka kompetencë për transferimet të prokurorëve. Qofse ata kanë bërë një shkelje disiplinore, i vetmi organ me kushtetutë dhe ligj që merret me shkelje disiplinore të prokurorëve dhe gjyqtarëve është inspektori i lartë i drejtësisë, i cili s'është kriju. Kërkun çaj duhet prokurorës përgjithshme se si lejohet të merret me shkelje, se është decentralizuar prokuroria. Është janë të pavarur prokurorët dhe prandaj është një organ i pavarur si inspektori i lartë i drejtësisë që kontrollon cilësinë e punës, kontrollon masat disiplinore, kush ka shkelje, kush ka gjë. Punë ka prokuroria përgjithshme këtu, kanë shkelur, s'kan shkelur. Është totalisht e pavarur te krimet. Atë nesër këtë gjë do t'ja bëjë edhe Spakut ajo. Në emër të majorancës Felaj nxit Arta Markun në ushtrimin e të drejtave të saj ligjore. Ndërkohë që Gjata kujton se spektri i veprimit të kryeprokurorës është i përcaktuar deri në momentin e zgjerimit të tyre ligjërisht. Natyrisht që ne jemi në mbështetje të punës së organeve ose të gjitha agjencive e lisë vetuese dhe i nxisim që efektiviteti i punës së tyre natyrisht jetë edhe më i lartë dhe të rezultatet jenë edhe më të ndjeshme. Apo bëhet një ligj në parlament për magistratët dhe për kompetencat e përkohshme të prokurorës përgjithshme dhe të KLD-s? Patjetër, derisa akoma nuk është miratu ligji që t'jep drejtën e transferimeve, si i bën transferimet i? Pa i ligj, prandaj është projekt akoma, nuk është miratu. Kur të miratohet, po në qofë se miratohet, se do të tretë pesat. Debati zhvillohet pas urdhrit të prokurorës së përgjithshme të përkohshme Arta Marku për hetim disiplinor ndaj prokurorëve të cilët refuzuan hedhjen e shurtit për dosjen e Shullazit dhe transferimin të disa të tjerëve.